Policia rrugore e Tiranës prangosi drejtuesin e automjetit i cili të hënën shkaktoi aksidentin në Tiranë, aty ku për shkak të konsumimit të lëndëve narkotike, humbi drejtimin e mjetit dhe shkatroi kangjellat e rrugës dhe dëmtoi pemët. Sipas të dhënave të policisë, fillimisht 22 vjeçari Ardit Kambo, te ura e rrugës së Elbasanit, humbi kontrollin e mjetit duke hipur në trotuar, duke dëmtuar kangjellat e rrugës dhe pemët e duke kaluar më pas në krahun tjetër të rrugës. Efektivët blu i kanë bërë testin e alkoolit me aparatin Drager, nga ku ka rezultuar se nuk kishte konsumuar pije alkolike. Më pas, u dërgua në komisariatin numër 1 dhe ju bë testi me aparat drog testues Aquilascan, nga ku rezultoi se kërkoi testim më i specializuar në laborator. Pas marrjes së kampionëve të gjakut, rezultoi se 22 vjeçari ishte nën efektin e lëndëve narkotike të forta, duke bërë që përveç arrestit, ndaj tij të vendoset edhe masa administrative gjob në shumën e 82.000 lekëve të rinj.